Me gjemi të atmosfera kombëtares kemi në këto momente drejt për së drejti, më njofton regjia edhe kolegun Ernest Koçi, i cili ka ndjekur drejt për së drejti konferencën e Silvinios, por ndodhet edhe në stadiumin Air Albania, ku kombëtarja po stërvitet. Në esti linja për ty, si është atmosfera kombëtares? Arbër përshëndetje, është një atmosferë, le të themi, e pazakontë, ndryshe nga shumë herë të tjera kur është dashur për të raportuar për kombëtarin, pasi ndihet që entuziazmi jo vetëm tek futbollistët, por edhe te trajneri është pasqyruar në konferencën për shtyp, i cili duhet thënë se ka cilësuar një ndeshje më të rëndësishme të karrierës së tij. Kujtojmë, është një trajner që ka pak eksperiencë, por që i ka sjellë Shqipërisë një frymë të re, një frymë shumë optimist dhe nga e cila edhe po përfitojmë për të shkuar ndoshta në kampionatin Europian të 2024-s. Ai ka nisur ndoshta, le të themi, me një lajm keq për vetë faktin se futbollisti kryesor dhe i përfolur gjatë gjithë kësaj kohe për kombëtarin kuqezinjtë Armando Broja, i cili ka lënë pas një dëmtim që ka zgjatur për 9 muaj, nuk do të jetë pjesë e kombëtarës për sfidën me Çekin që do të luhet nesër në orën 20:45. Futbollisti, pjesë e Chelsea-t, ka kryer disa vizita mjekësore ditën e djeshme, pasi është stërvitur i veçuar, bashkë mjekët e kombëtarës me ato Chelsea-t kanë vendosur që ai duhet të largohet për shkak se e ka të pamundur për të qenë i gatshëm për kombëtarin kuqezinjtë. Pritet me padurim dhe për faktin se në gjithë rastet kur ka qenë pjesë e kombëtarës ka arritur që të bëjë disi diferencën. Gjithsesi, trajneri Silvinio, siç besoj duket edhe nga pamjet, ka nxjerrë gjithë ekipin për stërvitjen. Është stërvitja e fundit për ndeshjen me Çekin që duhet thënë se në rast fitorje e dërgon Shqipërinë pothuajse në kampionatin Europian. Vetë trajneri brazilian ka një specifik ndryshe, pasi besoj siç edhe shfaqet në këto momente, po stërvitet bashkë me futbollistët. Një detaj që shpesh ka bërë përshtypje në stërvitjet e kombëtarës shqiptare. Duhet thënë se sa i përket futbollistëve të tjerë të dëmtuar si Bare apo Gjasula, trajneri është shprehur optimist, ato i kanë kaluar problemet e tyre shëndetësore dhe do të jenë të gatshëm për sfidën e nesërme. Ndërkohë që edhe stadiumi Air Albania sot ka marrë një pamje më të bukur për vetë faktin se në çdo stol, pra rreth 21.000 stola, janë vendosur qeleshet, një le të themi që e personifikon popullin shqiptar ose plisat, siç quhet ndryshe në Kosovë, për këtë ndeshje, për të krijuar një atmosferë akoma edhe më të bukur për këtë sfidë që duhet thënë ka patur një interesim të jashtëzakonshëm me mbi 200.000 persona që kanë kërkuar të jenë prezent nesër në stadiumin Air Albania, por gjithsesi me fat do të jenë vetëm ato 21.000 që kanë arritur ta sigurojnë një bilet. Mirënesit, falënderoj për gjithë këto detaje dhe shpresoj shumë që kombëtari nesër të triumfojë. Besoj të ta ndjekim edhe ditën e nesër me drejtpërdrejtë deti, pothuajse në çdo edicion do lidhemi bashkë. Faleminderit, Nesti. Faleminderit.